Çështja e diplomave me numrin e matrikullimit të gabuar në Fakultetin e Drejtësisë në Universitetin Luiz Gurakuqi ka nisur që të marrë një zgjidhje. Është rektori i Universitetit Adem Bekteshi ai i cili tregon se tashmë ato diploma që kanë patur të gabuar numrin e matrikullimit po gjen një zgjidhje. U bën publike një problematikë në Universitetin e Shkodrës. Në kohën kur unë kam qenë. Në gjatë përgjësia është një misër. Ne, me vendim senatit, e kemi rregullu problemin për para sa i bëhen publik. Dhe ne bëhme gabim që nuk e publikume vej. Problemi ka njësë me mazi. Janë plëcu numëri diplomave të para të cilat janë kanarë në universitet dhe janë shpërnda. Rektori Bekteshi i bën thirrje të gjithë studentëve që të paraqiten për të rregulluar çështjen e diplomave të juridikut që kanë patur gabim numrin e matrikullimit, që në total janë 87 dhe jo më shumë. Kështu që unë mendoj, me qenë se tani kam rastin, t'i bëj një ftesë publike të gjithë studentëve, të cilët kanë marrë diplomën me numër matrikullimit të gabuar, të vinë në universitet dhe ne ja plotësojmë në mënyrë urgjente diplomën e re. Studentët që marrojnë Universitetin e Shkodrës duhet të ndihen të qetë sepse nuk do zhvillohen më gabime të tjera. Ai ka kanë gabim në zorin një sekretare, ndoshta në punë madhe se në numër i madh studentësh, por numri 300 i diplomave që është deklaruar është i gabuar. Atë vit janë lëshuar vetëm 87 diplomë. Pa kohë më parë në rrjetet sociale u bë e ditur problemi i diplomave të Fakultetit Juridik në Shkodër, gjë për cilën është mbledhur Senati i Universitetit dhe janë zhvilluar takime në Ministrinë e Arsimit deri në dhënien e zgjidhjes të kësaj çështjeje.